Faccio vedere la mia, bravo, dite che non fa un po' venire. Chi vuol dire il mio Quale telefono? te che si sai respetti per oltre da ne sarir? A urine festa ty edhe këfërit edhe nai ma vozit edhe mirje brosa. Ma vjeni tashti. Dere, pëse një me shkëndërbion së të të umërdhi gjënohit. Hej, dyma një tashti. Dyma kanal të këthejsa ku është drypin atje. Të fërtesa, jo të kthesa. Hej! Numër telefonit me. Po, kjedem et me sn.com ose kida underline bëj 17 4 të kotër 16 si për 5 nene 36 gjikota e qorkut në Prishtin e cila qarkullon dhe mbron lidin për konferencat e gjenë teknikës. Qere, unë e viti 1999 nuk um gudzoj me liftun luft, po me familjen ti me e na ikë për dhe me thonë Shqipni si lej refugjatë, kër jena shkua tje na kanë dhonë 4 argita, 2 buke dhe 1 kiltomen me qata ke na uzhju shpirtin dhe jena shku në Shqipni e na antarësu si lej refugjatës. Heja, për mje. Hej, bëma një me një taksi. Jo, se ta najti së më le me flej, që a përshone për jo me le me gëje. Une, gjatë vitit 1943, deadline për re, une nuk unë posi email, timën personale për emailës një shukit këna full me ata dojtë e mi që a i kam Gjermani. Hej, a di që është pakese? Sikër më të ratë Mustafa kërën konë gjatë emisionit të gjithë me ne. Po, po. Bema mu një taksi, po unë e s'pëdu taksi, veç ndash me pruti taksi, më s'ma besë unë e pëdu taksi.